Përshëndetje, po fillojmë lajmet orës 12 në RTK. Është hapur për qarkullim mëngjesin e sotëm, pikalimi kufitar mes Kosovës dhe Serbisë në Jarinjë. Lajmin për RTK ne konfirmoi zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut Veton Elshani, i cili bëri të ditur se pikalimi kufitar në Jarinjë është hapur nga ora 8:30. Dy pikalimet kufitare në Jarinjë dhe Bërnjaku mbyllën më 24 shtator pas sulmit ndaj policisë së Kosovës në Banjsk. Profesorësi speciali i Qeverisë Federale për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin tha se Gjermania nuk e mbështet idenë e një konference rajonale apo një qasje të re për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në një intervistë për Euroaktiv. Sarrazin tha se një ide e tillë nuk ka kuptim, pasi sipas tij ka një marrëveshje të mirë. Ai tha se të dyja palët e kanë bërë shumë të qartë, të paktën me fjalët e tyre, se qëndrojnë pranë marrëveshjeve të arritura deri më tani, në veçantë marrëveshjes së orit dhe aneksit të saj të vitit 2023. Parlamenti Evropian do të votojë të njëjtën me procedurë të përshpejtuar rezolutën për Kosovën. Projekt rezoluta e cila ka 29 pika, dënon ashtë për sulmin terrorist ndaj policëve të Kosovës në Banjsk, i cili ndodhi më 24 shtator dhe rezultoi me vrasjen e Afrim Bunjakut dhe plagosjen e dy policëve të tjerë të Kosovës. Të gjithë antarët e BE-s që nuk e kanë bërë tashmë këtë, janë të ftuar të dënojnë këtë sulm. Gjithashtu, shprehet keqardhje thellë për viktimat dhe ngushëllim e familjes dhe kolegëve të Afrim Bunjakut. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Sunjog, ka reaguar në lidhje me mos dekretimin e kryeprokurorit nga presidenti Vjosa Osmani, duke marrë parasysh deklaratën e presidentes për kryeprokurorin e shtetit, theksoi nevojën kritike për një proces për zgjedhje të bazuar në merita, transparent dhe të drejt për pozitat brenda sistemit të drejtësisë, ka thënë Sunjog. Ai u ka bërë thirrje autoriteteve të Kosovës që t'i ruajnë me vendosmëri parimet dhe standardet më të larta të sundimit të ligjit në zgjedhjen e vonuar të kryeprokurorit të shtetit. Qeveria e Kosovës ka zhvilluar mbledhje elektronike. Në këtë mbledhje, qeveria miratoi vendimin për fillimin e procedurave për blerjen e objektit për nevojat të ambasadës së Kosovës në Berlin, si dhe blerjen e objektit rezidencial në Washington DC në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në dhomat e specializuara në Hag ka vazhduar edhe sot gjykimi ndaj krerëve të ushtrisë shirimtare të Kosovës. Dëshmin e ka vazhduar dëshmitari 29, ndërsa gjykimi ka kaluar në seancë private. Ndërkohë vazhdimi i gjykimit në këtë çështje do të rifillojë më 30 tetor. Kryetari i trupit gjykues Charles Smith ka kërkuar nga zyra e prokurorit të specializuar që deri të njëjtën ta njoftojë lidhur me dëshmitarët që synojnë të thërras në bllokun e ardhshëm të dëshmitarëve me 30 tetor. Në ceremoninë e përmbylljes së programit Global Engineering Girls në fushën arsimit dhe zhvillimit profesional të vajzave, presidentja Vjosa Osmani deklaroi se programet të tilla ndihmojnë vajzat dhe gratë në fushën e shkencës, teknologjisë, inxhinierisë dhe matematikës. Sipas saj, nuk mund të lejojnë mospërfshirjen e grave dhe vajzave në këtë fushë dhe se është e domosdoshme që të zvogëlojnë hendekun e punësimit në baza gjinore. Gjithë jemi të përkushtuar që të nxisim një mjedis ku secili individ e ka mundësinë për të kontribuar drejt adresimit të sfidave të mëdha të kohës sonë, nga ndryshimet klimatike e deri tek kujdesi shëndetësor e inteligjenca artificiale. Padyshim, shkenca dhe teknologjia ka një rol qendror në adresimin e këtyre sfidave. Prandaj ne nuk mund të lejojmë mos përfshirjen e talentit të gjysmës e popullsisë sonë, pra atë vajzave e grave, përgjatë synojmë arritjen e këti synimi. Gjersa është inkurajuese që numri i studenteve në fushat STEM në institucionet arsimore të Republikës së Kosovës vazhdon të jetë në rritje, është e domosdoshme që të vazhdojmë të punojmë së bashku për zvoglimin e hendekut gjinor në perspektivën e punësimit.
Qindra palestinez dyshohet se kanë vdekur nga një shpërthim i madh në spitalin në Gaza, për të cilin Hamasi e ka akuzuar Izraelin, derisa të dyja palët fajsojnë njëra tjetrën për këtë sulm. Është anuluar takimi i presidentit amerikan Joe Biden dhe i liderëve arab. Ndërkaq pas sulmit në spitalin në Gaza, ka reaguar presidenti e Kosovës Vjosa Osmani në platformën X. Ajo shkroi se jetët e pafajshme duhet të mbrohet. Forcat e mbrojtjes izraelite shfaqën të mërkurën një video 30 sekondësh, ku thuhet se shpërthimi i vdekjeprurës i spitalit në qytetin e Gazës nuk mund të ishte rezultati një sulmi ajror izraelit. Sipas forcave të mbrojtjes izraelite, shpërthimi u shkaktua nga raketat e hedhura gabimisht nga një grup tjetër Jihadi Islamik Palestinez dhe të dyja palët mohojnë fajin. Zyrtarët palestinez kanë fajsuar Izraelin për bombardimin që besohet se ka vrarë qindra njerëz. Pas shpërthimit në spitalin Al-Ahli të Gazës, takimi paralajmëruar midis presidentit amerikan Joe Biden dhe liderëve arab, përfshirat me liderin palestinez Mahmud Abbas, u anulua. Biden do të shkonte në Jordani pas takimit me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, ku ishte parapar të takon të mbretin Abdullah të Jordanis, presidentin Abdul Fattah al-Sisi të Egjiptit dhe Muhammed Abbas. Megjithatë, mbrëmvon ministri i jashtëm i Jordanis tha se takimi mund të mbahet vetëm kur palët të bien dakord për të dhënë fund luftës dhe masakrave kundër palestinezëve, duke fajsuar Izraelin për shpërthimin në spital. Në një postim në Twitter, Biden tha se ishte i indinjuar dhe thellësisht i pikëlluar nga shpërthimi dhe uzoi ekipin e tij të sigurisë kombëtare që të vazhdoj të mbledh informacione për atë që ka ndodhur saktësisht. Në zhvillime tjera, ndihma jetike humanitare po grumbullohet në kufirin e mbyllur të Gazës, pavarësisht përpjekjeve diplomatike për të hapur një korridor nga Egjipti. OKB-ja dhe agjencitë e tjera thonë se ka nevojë për siguri për kalimin e sigurt për çdo kolon të mundshme ndihme. Izraeli është zotuar tash duke Hamasin, grupin islamik që kontrollon Gazën, në përgjigje të sulmeve terroriste të 7 tetorit që vranë 1400 njerëz. Të paktën 3000 njerëz janë vranë nga sulmet ajrore izraelite në Gaza, sipas zyrtarëve palestinez. E protesta kanë shpërthyer në gjithë bregun e pushtuar perëndimor dhe qytete tjera kryesore në mbar botën dhe shumë lider botërore kanë dënuar shpërthimin në spitalin në Gaza, me disa që bëjnë thirrje për një armpushim. Në Peking kanë nisur punimet forumi quajtur Brezi dhe Rruga, në të cilin po merr pjesë edhe presidenti i Rusisë Vladimir Putin. Në këtë forum marrin pjesë më shumë se 145 vende që përbëjnë 3/4 e popullsisë gjithë mbarshme të botës dhe gjysmën e pasurisë përgjithshme. Në Pekin të Kinës për herë të tretë po mbahet forumi i quajtur Brezi dhe Rruga për bashkëpunim ndërkombëtar, ku po merr pjesë edhe presidenti i Rusisë Vladimir Putin. Presidenti kinez Xi Jinping dhe ai i Rusisë Vladimir Putin u janë drejtuar pjesëmarrësve të kësaj iniciative. Të dy e kanë rithekësuar për krahjen për diskutimet bilaterale. Në takimin dy palësh, presidenti rus ka thënë se koordinimi politik është i domosdoshëm në këtë kohë të vështirë. Ndërsa në fjallën hyrëse, presidenti kinez këtë iniciativ e ka krahasuar me rrugën e dikurshme të mëndafshit, derisa këtë forum e ka pozicionuar si alternativ ndaj sistemit ekonomik të prirë nga perëndimi. Kina dhe partnerët e saj në këtë forum janë kundër konfrontimit ideologjik, rivalitetit geopolitik dhe politikës bllokuese, ka thënë Xi, ndërsa ka theksuar se nga 2024 deri më 2028, tregtia e përgjithshme e Kinës në mallra dhe shërbime pritet ta tejkaloj shumën prej 32 bilionësh, respektivisht 5 bilion dollar. Për të marrë pjesë në këtë forum, në Pekin ka udhëtuar edhe sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres, i cili është pritur nga ministri kinez i punëve të jashtme Wang Yi. Ministri kinez tha se Kina ka vullnetin për forcimin e komunikimit me OKB-n, që të siguroj më shumë produkte të konsumit të përgjithshëm me cilësi të lartë për komunitetin ndërkombëtar, të kontribuoj më shumë për paqen dhe zhvillimin global dhe të ndërtojnë së bashku një komunitet me një të ardhme të përbashkët për njerëzimin. Në anën tjetër, sekretari i OKB-s Guterres tha se ky forum luan rol vendimtar për vendet në zhvillim për t'i përballur sfidat aktuale, ndërsa theksoi se OKB është e gatshme të bashkëpunojë ngushtë me Kinën. Më shumë se 145 vende e kanë nënshkruar antarësimin në këtë forum, që në total përbëjnë 3/4 e popullsisë së botës dhe gjysmën e pasurisë së përgjithshme. Ndoqët lajmet për këto dhe zhvillimet e tjera takohemi në orën 13:00 deri atëherë, miru pafshim.